7 ushqimet që kanë më shumë kalium se bananet. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kaliumi është një mineral që klasifikohet si elektrolit, i cili mbart një ngarkesë elektrike kur tretet në gjak. Ky mineral ndihmon me shumë procese në trup, përfshirë rregullimin e ujit brenda dhe jashtë qelizave, dërgimin e sinjaleve nervore dhe kontrollin e kontraktimeve të muskujve, shpjegojnë ekspertët. Gjithashtu ai ndihmon në uljen e presionit të lartë të gjakut, zvogëlon rrezikun e goditjes në tru, parandalon formimin e gurve në veshka dhe osteoporozën. Të gjithëve ju shkon mendja tek bananet kur përpiqen të konsumojnë kalium. Megjithatë, një banane e vetme përmban vetëm 9 të vlerës ditore për kalium. Ka kaq shumë ushqime të tjera që janë të bollshme me kalium, me të cilat agrohem, org ju një më poshtë. Avokadot. Avokadot janë plot me fibra dhe yndyrna të shëndetshme veçanërisht për zemrën. Vetëm gjysma e një avokadoje përmban 10 të vlerës ditore për kalium, që është më shumë se ajo e një bananeje. Patatet e ëmbla. Patatet e ëmbla janë të pasura me vitamin A, të domosdoshme për shëndetin e syve dhe të lëkurës. Ato gjithashtu janë të mbushura me fibra të shëndetshme për zemrën. Një patate e ëmbël me madhësi mesatare përmban 12 të nevojave tuaja ditore për kalium.